Te na më duket që mungon përgjithsisht. E qartë shumë dhe kur jemi tek respektimi që kompanitë i kanë detyrimet e tyre ligjore, në fakt, për sigurinë dhe shëndetin në punë, nuk e di nëse ka pasur deri më tani ndonjë analizë se sa e respektojnë këtë kompanitë, sidomos ato të ndërtimit, me qenë se vdekjet që po vinë, zonja Hoxha, janë më së shumti në këtë sektor. Po, gjithmonë ndërtimtaria jo veç te na, po dhe gjithkund nëpër botë e zën vendin e parë për numrin e jetëve ma të humbuna, ndoshta edhe për shkak specifikave, mirë po tash na nuk muj me i përgjithsu gjitha kompanitë dhe ndoshta nuk do të ishte e drejtë. Ka kompani që investojnë seriozisht në sigurinë e punëtorëve dhe kjo duhet me u vlerësu, mirë po kur jemi të folë për 13 viktima në 6 muaj, është e qartë se si sistem nuk jemi aty ku duhet me qenë. Respektimi i ligjit nuk duhet me u bo veç për me i shmang gjobat ose përgjegjësinë ligjore. Duhet me u bo sepse jeta e njeriut është vlera ma e madhe që na e kemi. E qartë, dhe a mendoni se numri aktual i inspektorëve dhe kapacitetet e tyre janë të mjaftueshme për të mbikëqyrur sektorët me rrezik të lartë në veçanti sektorin e ndërtimtarisë? Inspektorati i punës ka rol shumë të rëndësishëm edhe një ndër rolet më të rëndësishme në këtë proces është Inspektorati i punës, është një nga mekanizmat kryesor që e mbikëqyr zbatimin e ligjit. Megjithatë, siguria në punë nuk është përgjegjësi vetëm e inspektoratit, punëdhënësit janë ata të parë që duhen me garantu kushtet sigurta të punës, ndërsa institucionet duhet me mbikëqyr. Punëtorët duhen me u informu edhe me u përfshin kulturën e sigurisë, edhe kjo, siç po shihet, është përgjegjësi e përbashkët. A ka përgjegjësi edhe?